Ekipi luftëtarit ka arritur një fitore të shkëlqyer në ndeshjen e fundit kundër Shkumbinit, duke fituar me rezultatin 6-1. Ky rezultat i siguroi atyre ngjitje në kategorinë e parë të futbollit, një sukses i madh për ekipin. Pas një ndeshje intensive, luftëtari ka arritur të shënojë 6 herë, duke treguar dominimin e tij në fushën e lojës dhe duke merituar ngjitje në nivelin më të lartë. Finalizimi i përpjekjeve të vazhdueshme erdhi në minutën e 17, ku Mario Mërkuri dërgon topin në rjet, duke i dhuruar luftëtarit e përsin. Giulio Mirani shënon një triplot dhe plotëson kuotën e 10 golave sezonal. Për t'i vendosur vullën pjesës së parë ka menduar Ziaj në minutën e 34 me një gol të jashtëzakonshëm jashtzone. Velaj ka shënuar golin e nderit për miqt, duke mbyllur kështu fraksionin e parë me rezultatin 5-1. Në nisjen e pjesës së dytë, të dy trajnerët e ekipeve përkatës kanë rifreskuar formacionet duke aktivizuar element të rinj në fush. Kananaj, i ardhur nga Stoli, kapitulon gjithçka në minutën e 84, duke i çuar shifrat në 6-1. Kemi më shumë se 3 vite që e presim këtë ditë. E kemi nisur nga luftëtari, Akademia Futboll Luftari në kategorinë e 3, jemi çuar në kategorinë e 2. Shumë faleminderit të gjithë qytetarëve, sportdarësve të qytetit Gjirokastrës, ekipit drejtues, trajnerit, po mbi të gjitha çunave që na nderuan sot, edhe gjithë së bashku ta çojmë luftëtarin atje ku e meriton, në Super League. Është një ditë shumë e veçantë për ne, pasi kemi punuar që në fillimet tona, që në muajin korrik, kur i thonë kemi qenë atë parët që kemi filluar. Dua të falenderoj në radhë të parë gjithë publikun e qytetit e Gjirokastrës, stafin, duke filluar që nga kryetari i bashkisë, zoti Kramur Golemi, administratorit, i gjithë kanë pjesë të këtij suksesi. Pa këta nuk do ishte e mundur. Gjithashtu dua të falenderoj gjithë çunat për mbështetjen e jashtëzakonshme, duke dhënë në çdo ndeshje më shumë se vetvetja. Kështu që e meriton Gjirokastra jo vetëm në kategorinë e parë, por e meriton Gjirokastra të shkojë në superiore. Është një ndjenjë e veçantë se kemi ngritur luftëtarin, paktën në shkallën e parë të asaj ku neve pretendojmë që duhet të jemi. I kemi dhënë një hap më përpara qytetit Gjirokastrës, sportdarësve të Gjirokastrës, duke e sjell luftëtarin avash atje ku i takon. Ka qenë një kampionat i gjatë, ka qenë një kampionat jashtëzakonisht shumë vështirë, kemi nxjerrë ato gabime dhe ato të mira tona, të cilat këtë vit i kemi bërë shumë më pak, dhe prandaj dhe kemi merituar dhe erdhëm këtë ditë që ne të jemi kampioni kategorisë së dytë të grupit B. Ju falenderit dhe juve, ju falenderit sportdarësve që na kanë përshkruar. Ndërkohë, luftëtari pret të mësoj ekipin kryesues të grupit A për të përballur në finalen e titullit kampion të kategorisë së dytë.